Autoritetet vendore të Kuksit më në fund kanë kthyer syt dhe vëmendjen nga një prej pasurive të ralla që ka kyqark liçenin e Fierzës, si një prej mundësive për zhvillimin e zonës, por edhe të territoreve që prej kryqen së bashku edhe me atë të Komanit. Pritet të nënshtrohen disa projekteve që kanë të bëjnë me pastrimin, sistemimin, si dhe vënien në dispozicion të dy anijeve, të cilat pse jo të vijnë në dispozicion të turistëve. Ipsen Elezi, kryetari i Këshillit të Qarkut, shprehet se kjo është një iniciativë që kërkon mbështetjen e çdo kujt për të ndërhyrë pranë liçenit të Fierzës, çka do të jepte hov zhvillimit të rajonit veri lindor. Ne jemi fokusuar tek pastrimi i liçenit, që është një projekt i cili do të zgjidhë një herë dhe përfundimisht pastrimin sipërfaqësor të liçenit. Është një projekt i cili është hartuar nga Këshilli i Qarkut dhe besoj që duke pas parasysh edhe interesimin e donatorëve të huaj, së shpejti do të vijë në zbatim. I dyti është një projekt që ka të bëjë me sistemimin e bregut liçenit, ky është pak më i vështirë. Të them drejtën për shkak sepse ka të bëjë shumë edhe me iniciativat private dhe me bashkëpunimin e iniciativave private për ta sistemuar bregun e liçenit. E treta është një iniciativë që kemi ndërmarrë dhe kemi në kuadrin e bashkëbisedimit për vendosjen e dy anijeve, një në liçenin e anijeve me një numër mbi 100 vet, një në liçenin e Fierzës dhe një në liçenin e Komanit. Liçeni artificial i Fierzës është krijuar në shtratin e lumit Drin në vitin 1978. Në funksionim të hidrocentralit Fierzës. Ky është një liqen oligotrof dhe ka një bosht gjatësor prej 70 km dhe një sipërfaqe maksimale prej 7000 hektarësh, ku 5000 hektarë merren në konsiderat për qëllimin e rritjes dhe të kultivimit peshkut.